Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut në tetor 2019 paraqitën nismën e tyre të quajtur Mini Schengen. Me këtë ide, tri shtetet e Ballkanit Perëndimor kanë për qëllim krijimin e një zone ku njerëzit, shërbimet, mallrat dhe kapitali mund të lëvizin lirshëm. Zbatimi I kësaj nisme është planifikuar të fillojë në vitin 2021. Dy vendet e Ballkanit Perëndimor, Mali I Zi dhe Bosnia dhe Hercegovina, janë të pavendosura për t'u bashkuar nismës. Sipas marrëveshjes së Washingtonit, 4 shtatori 2020 në shtëpinë e bardhë, Mini Schengenit Ballkanik, do t'i bashkohet edhe Kosova. Liderët e partive politike në Kosovë ishin kundër Mini Schengenit, madje ata e cilësonin këtë nismë si një tentim të krijimit të një mini Jugosllavie. Por kjo qasje ndryshoi, pasi që njëra prej pikave të marrëveshjes në Washington e nënshkruar nga ish-kryeministri Hoti ishte edhe përfshirja e Kosovës në Mini Schengen. Por çka është Mini Schengeni? Një rajon me tregpune dhe sisteme të unifikuara, kufi të hapur, lehtësira transporti dhe tregtie, joshës për investitorët e huaj. Një rajon që synon përmes bashkëpunimit mes vendeve të përshpejtoj afrimin me standardet e jetesës dhe vlerat e BE-s që të shkurtoj kohën antarësimit të ky bashkim. Një Ballkan Perëndimor që synon të garantoj 4 liri themelore. Lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve. Plani gjithashtu mundëson njohjen e dokumenteve të agjencive të ushqimit dhe veterinarisë dhe të gjitha institucioneve të tjera administrative me qëllimin që t'i jepet një modalitet qarkullimit të kapitalit, njerëzve dhe shërbimeve ashtu siç parashihet me 4 lirit europiane. Mini Schengenit rajonal, kjo nism I shihet si strategji që jo vetëm do të përshpejtoj zhvillimin ekonomik e shoqëror të rajonit, por edhe kohën e antarësimit në BE. Pranimin e kësaj ideje nuk është I dëmshëm për Kosovën. Kosova prezentohet si një vend I barabartë, sikurse të gjitha vendet tjera në rajon. Kjo iniciativë nuk mund të ketë ndonjë dëm. Por përkundrazi, mund të ketë një mundësi të përmirësohen disa aspekte. Si, lëvizja e lirë e qytetarëve ka qenë të jetë problematike deri më tani, duke pasur parasysh mungesën e funksionalizimit të marrëveshjeve të Brukselit. Për qarkullim të lirë mes qytetarëve të Kosovës dhe Serbisë, qarkullimi I mallrave në mes të Kosovës dhe Serbisë, njohja e diplomave, njohja e profesioneve, njohja e dokumentacionit të lëshuar nga institucionet e Kosovës. Por, ajo që mbetet skeptike është se a do të respektoj Serbia këtë marveshje karshi Kosovës, apo kjo do tjetë edhe një marveshje I cili nuk do gjenë zbatim në praktik mbetet të shihet. Këtu kemi të bëjmë me 4 lirit e levizjes, të më thonë levizjen e lirë të madrave, levizjen e lirë të shërbimeve, levizjen e lirë të kapitalit dhe levizjen e lirë të qytetarëve, njerëzve, personave, çdo që e quajmë. Çfarë kupton levizja e lirë e madrave? Ne me ceftën e kemi rregulluar që nuk ka tarifa dhe kvota, por ka shumë bariera jo tarifore në kalimin e produkteve nga një vend në vendin tjetër. Të levizja e lirë e shërbimeve kemi shumë çështje që lidhen me mosnjohjen e profesioneve, mosnjohjen e diplomave, të certifikatave, të aftësimeve, gjitha këto. Dhe Mini Schengeni, ose ajo ombrella e përgjithshme që tenton me trajtu këtë problematik, përmes kësaj iniciative, synon me eliminu këto kufizimet. Njëtën kohë, ende nuk ka qarkullim, si me thonë, strukturum të kapitalit në rajon dhe për më shumë në shumë raste pengohet edhe qarkullimi I lirë I njerëzve, I qytetarëve që dojnë me shku nga vendin e vend, qoftë për arsye biznesore, edukuese, edhe normal e pashmangshme është edhe tema e raporteve tona me Serbinë dhe me Bosnën. Nuk mund të ketë për shembull Mini Schengen nëse Bosna vazhdon me na kërku viza, ose nuk mund të ketë Mini Schengen nëse ne duhet me ndru tabelat e veturave, ose nëse ne duhet me marrë një copë letër për me hy në Serbi. Të më thonë, janë çështje të cilat, ndoshta edhe mund tjetë, si me thonë, jashtë temës se njohjes nga Serbia dhe Bosna, mund të trajtohet jashtë asaj, po të njëjtin kohë nuk mund të trajtohet nëse ato barierat politike që I bëjnë
Bosna dhe Serbia në raport me Kosovën, nuk e mundsojnë domethënë realizimin e kësaj ideje. Ha, Mini Schengen je u stvari pokušaj tri vlade i predsjednika da nekako daju dodatnu političku volju, dodatnu političku energiju nečemu što je već više puta usvajano i dogovorano, a tiče se olakšanja poslovanja na Zapadnom Balkanu, u ovom slučaju među tri države. Kad pogledamo same te deklaracije koje su praktično što ga čine, taj takozvani mini Schengen ili sporazum o četiri slobode, one se bave slobodnim protokom ljudi, robe, kapitala i usluga. Dakle, to su neke oblasti koje su osnova stvaranja jedinstvenog ekonomskog prostora ili zajedničkog tržišta, kako ko voli da ga zove, ima malih razlika. I one predstavljaju između ostalog i neke predstavljali su pored političkog dela i neki osnovni fundament nastajanja Evropske ekonomske zajednice, odnosno posle toga Evropske unije. Dakle, Mini Schengen je ta inicijativa koja je onako dodatno osnaživanje regionalne ekonomske integracije, ja bih rekao. Mini Schengeni si ide filestore, kao orf si zaven sem i mos funksion, fakt si zaven sem i marveshjeve të tiri tashme cilat nuk kanë funksionu, një prej tyre është marveshja CEFTES, dhe marveshjeve tjera rajonale, të cilat në substancë nuk e kanë pas problemin e dizajnimit të gabuar, por mungesën e vullnetit politik. Përderi sa për vendet si Kosova, aspirat është bashkimi evropian, përderi sa ekzistoj një mori marveshje cilat Serbia i ka shkelin vazhdimësi dhe ka problematizu dhe vështirësu funksionimin e kompanive kosovare, qarkullimit mallrave nga Kosova, shtruhet pyetja se si mund të kesh besim për dikë që në vazhdimësi ka bë kaq shumë probleme, që tash do të jenë më parimor dhe do të jenë më të disiplinuar për zbatimin e Mini-Shengenit. Tjetri problem përmbajtësor me Mini-Shengenin është se do të jetë përparësi për vendet që janë në kufi me Shtetet e Bashkimit Evropian, këtë rast do të jetë përparësi për Serbinë, do të jetë përparësi për Shqipërinë, do të jetë përparësi për Maqedoninë e Veriut, por nuk është përparësi për Kosovën. Për arsye se doganat apo çdoganimi i mallrave që bëhet në kufi të zonës Mini Schengen, do të thotë tërheqje e kompetencave të doganave aktuale të Kosovës në kufi të shteteve tjera, si rrjedhje futjes në një marrëveshje siç është Mini Schengeni. Prandaj, edhe kjo në vete paraqet problem, për shkak se ne kemi pas deri më tash mos funksionim të marrëveshjeve që i kemi bërë me Shqipërinë, me një vend mik që në vazhdimësi mbështet njëra me tjetrën, por në aspektin ekonomik ka ende shumë probleme, e LRM në problemet e grumbulluara me mbi 30 ose 40 vite me Serbinë, që në vazhdimësi e kemi një luft tash në format tjetër, ekonomike, politike, diplomatike ndaj Kosovës. U stvari, Mini Schengen je svojevremeno na ovim prostorima plasirala Madeleine Albright. To je bilo neposredno pred, posle bombardovanja, znači 1999. 2000. godine, kao jednu ideju povezivanja zemalja bivše Jugoslavije, kako bi se brže unapredio njihov razvoj. Znači, to je od početka ideja regionalne ekonomske saradnje. Menjali se nazive. Posle je došla Evropska unija sa svojim eksperimentima. Prvi eksperiment, stvarno svi su propali, je bio Stability Pact, koji je odmah proširio taj prostor na celu jugoistočnu Evropu, pa je onda došla CEFTA. Sve su to bili projekti Evropske unije s koje se videla da ona želi da pobegne od problema, a problem je znači, ratovi na teritoriji bivše Jugoslavije i raspad bivše Jugoslavije i oslabljene ekonomije. Kasnije je ta ideja obnovljena kroz solunski proces od strane Evropske unije i pretvorila se u, da kažemo, inicijativu koju mi znamo kao berlinski proces i za nju se upotrebljava termin Zapadni Balkan šestorke. Znači, ipak mislim da je prigodnije govoriti o Zapadnom Balkanu šestorke, koji će, možete i nazvati, slobodna ekonomska oblast ili regija, i to je ono kako ga se on zvanično zove u Evropskoj uniji. Ideatorët e kanë para pa që nuk do të ketë fare ndalesë të lëvizjes së produkteve,
prandaj edhe nuk do të ketë, domethënë, probleme me dokumentin, por mohimi i shtetësisë së Kosovës dhe mohimi i institucioneve të Kosovës nuk mund të jetë zgjidhje problemit midis Kosovës dhe Serbisë. Në fakt është krijimi i një problemi të ri, për arsye se përderisa për shembull një zyrtar serb nuk e shenjë një certifikat që vjen nga agjencioni i veterinës, një certifikat ose një, domethënë, fitosanitare, dhe nuk shkruan atë Republika e Kosovës, ata janë në rregull, po s'mund të mohohet qenësia dhe ekzistimi i shtetit të Kosovës, i Republikës së Kosovës. Vazhdimsi problemet kanë ardhur kur është diskutuar të qenurit, funksionalizimi, simbolika e Kosovës. Dhe nuk e shoh se si kjo tash, do të thonë nëse krijohet ai që quhet shiriti i gjelbërt apo lëvizja e mallrave e pandalur, mund të evitohet çka do të ndodhë me këto mallra kur të afrohet te kufiri i Mini Schengenit. Do të thotë çka nëse një produkt kosovar vjen, themi, nga Prishtina, kalon nga Merdarja, vendkalimi kufitar dhe nuk ndalohet fare për shkak se është pjesë e marrveshjes Mini Schengen, por arrin në vendkalimin tjetër kufitar, do të thonë në Subotic, për me kalu prej Serbisë në Hungari. Dhe kalon tash një shtet dhe hyn në vend të Bashkimit Evropian, domosdo duhet të ketë dokumente origjines, duhet të ketë certifikat që e tregon priardhjen e mallit natyrisht, por edhe të institucionit që e kalshu. Dhe nuk mund të evitohet dokumentacioni, verifikimi, pranimi i dokumenteve. Prandaj e shohim si më të rëndësishme dhe më përmbajtësore, sikur në substancë të trajtohen këto probleme që sot janë aktualisht të drejtuara edhe tek sekretariati i CEFTE-s, marrëveshje e cilën Kosova ka hyrë prej vitit 2006 dhe nënshkruese për Kosovën është në miku. Ende, se sa që të krijohet tash një mekanizëm i cili pastaj do shton komplikimet në raportet midis dy vendeve. Zaista istraživanja koje smo radili u nekoliko navrata, pa i najnovija, dok je trajala onaj period prekida svakog dijaloga, znači to je period taksi koji je uvela vlada Kosova na robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine, pokazivao da su poslovni ljudi spremni na saradnju. Ali oni su nama sve vreme ukazivali na suštinu, a to je da politika još uvek kontroliše te ekonomije i da je politika glavna prepreka. I onda kad idete na dublja istraživanja ili detaljnija, vi ćete vidjeti da se pojavljuje ceo niz prepreka, ali svi oni dolaze iz politike. Namerno su neke lobističke grupe pritiskale vlade, na primjer, u proizvodnji mleka, mlečnih proizvoda. Toliki je pritisak bio da Ljajićevo ministarstvo godinama nije htelo da reši mali problem. To je prihvatanje, da kažemo, albanskog jezika ili pečata, naziva firme koja sadrži mesto na albanskom jeziku za fitosanitarnu kontrolu. Odbijali su. Time su onemogućavali zapravo da mlečni proizvodi iz Kosova dođu na srpsko tržište, a davali privilegiju srpskim proizvođačima. U suštini, takvih primjera imate na desetine. To su otprilike modele sledeće. Političar kaže da, mi smo za saradnju, potpišu sporazum i onda krenu na malim, sitnim stvarima da muče i da kažem kompanije i ljude. I evo, najpoznatiji primjer je da dan danas ne funkcioniše dogovor iz 2013. godine o tablicama. Još uvek imate da kompanije, kamioni koji imaju tablice RKS, Republike Kosovo, moraju da na prelazima u Srbiji skidaju te tablice, plaćaju privremene srpske tablice, to posle vraćaju, gde se i vremenski i finansijski opterećuje ili onemogućava sloboda kretnja. Ovo sam namerno rekao zbog toga što je lako potpisati sporazume i deklaracije. Ili, na primjer, nepovoljan položaj proizvođača brašna i proizvoda od brašna, gde je Srbija držala monopol zajedno s Makedonijom. Tako da su ti mali monopoli rušili te dogovore. I Mini Schengen, ako treba da prorodi, on mora polako da pravi i zajedničke institucije primene, kontrole primena. O tome je problem. Još uvek je cela ta ideja koja je jako korisna, dobra, koja, evo vidimo, bit će i finansirana indirektno kroz DFC, kroz američki fond. Za njega je, za tu ideju, Evropska unija je u svojoj, da kažemo, projekciji ekonomskih investicija u Zapadni Balkan predvidjela do 9 milijardi.
To je veliki novac da proradi jedno takvo tržište. Šta je najbolje u toj ideji? On vas tera da pre nego što ste članica Evropske unije primenite sve standarde Evropske unije. Tako da vi primenjujući ili vežbajući na mini Schengenu, polako ispunjavate u praksi ono što su vam poglavlja. Ubrzavate svoje članstvo u Evropskoj uniji. To nije zamena za članstvo, kako kažu političari. To je jednostavno priprema za članstvo. Evropska unija mora definiše kriterije merenja i napretka. Ona to ne želi da uradi. Kad to nemate, onda političari kažu da, mi smo za dijalog, ali ispod žita rade za svoje kompanije, one koje im plate, Boga, ima tu i mnogo korupcije. Istovremeno, kad im treba za izbore, oni zatvaraju i otvaraju granicu, stvaraju jednu potpunu, da kažemo, pravnu neizvesnost. Nekaj me šum barijera cilat kan svant politik. Barijera što da mos njohja targave, barijera što da mos njohja kartonit e gjelbërt, barijera što da pamunësia tranzitit. Dhe gjitha këto janë të lidhëna me qëndrime që për shembol rasti i disa materjeve që janë të rëzikshme ose të rasti këtyre që lidhen me lejet mjedisore. Serbia thët që nuk pranohet nëse nuk ka leje mjedisore të qeverisë së Serbisë, për shkak se ne nuk e njohim lejen mjedisore që lëshohet në Kosovë. Kjo e pengon për shembull tranzitin tash ose të eksportit ose të importit të këtyre produkteve, qoftë eksportin nga Kosova drejt vendeve evropiane, qoftë nga vendeve evropiane drejt Kosovës. Përderisa firmat të gjitha vendeve në rajon mund marrin pjesë në prokurim publik në Kosovë, njëta nuk është e mundshme, sidomos në Serbi, ka pas shumë kompani tona konkuruse, cilat kanë qenë shumë atë mira me qëmime, cilat e kanë pas pamundshme për me konkuru në tregun në Sërb, apo në tregje tjera përshka këtyre problemeve politike. Edhe realisht, unë e thash, nëse Serbia e merë qasjen, dhe më thonë, e anashkallon atë problemin politik të hapën që e ka me neve, mos njohin, dhe koncentrohet, dhe izbatojnë ato që ka kërkohet me veprimet e Mini Schengenit, atër kjo e letësën, si me thonë qasjen e produkteve tona qoftë në tregun sërb, qoftë në tregjet e tjera. Mirë po nëse vazhdojnë prap me kërku atë qka për kërkan tani, duke fillu nga kalimi i thjesht heq pa madra në kufi, apo mëzbatimi i marveshjeve për ato pikat e përbashta kufitare, e tjera tjera që vënojnë për shembull qarkullimin e madrave, po edhe të njerëzve, atëherë sigurisht problemet do të mbesin të vjetra dhe kjo veç mbetet një iniciative e mirë letër, po në praktik mund të përfundoj si shumë iniciativa tjera. Ako bi Kosovo prišlo, dakle, i koliko mi politička volja postoji da će prići, naročito posle Vašinskog sporazuma, da je to jasno izrečeno, mislim da bi se mnoge teme koje sada postoje i koje se, ajde kažem, rešavaju nekim svojim vrlo sporim ritmom u okviru dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, odnosno Srbije i Kosova koje organizuje Evropska unija. Mislim da je mnoge te teme koje se tiču poslovanja mogle da budu možda brže rešavane, jer je ova inicijativa, ili je bar tako ja volim da je gledam, nešto što je rezultat, da kažem, iskazane volje političara na najvišem nivou, znači predsednika i premijera, koji su sami, da kažem, došli do jednog zaključka da bez njihove direktne aktivnosti, energije, političke zamajca, svi sporazumi koji su do sada bili de facto usvojeni i trebali da budu sprovedeni, nisu bili sprovedeni ili su sprovođeni u nekom mnogo sporijem ritmu. Dakle, što se tiče same Kosova i Srbije, mislim da postoji, ako Kosovo bude, opet kažem, aktivan član, pod uslovom, i to je jedini moguće, da kažem, onako uvažavanja, ravnopravnosti svih članica. Ideja da se dođe do harmonizacije propisa iz oblasti slobodnog kretanja robe pre svega, pa onda i ljudi, kapitala, usluga, svakako čini da sve strane učesnice harmonizuju i potpuno prihvate standarde i samim tim dokumenta koje te standarde, ali kažem, onako sertifikuju svih strana. U tom slučaju, naravno, da kažem, trenutne stvari koje postoje, koje su prepreke, pre svega necarinske, oko deklarisanja proizvoda,
oko načina koji se dokumenta priznaju, šta treba da stoji u zaglavlju, pretpostavljena bi bila izlišna jer bi došlo do jednog, ako da kažem, dogovora zajedničkog kako da se dokument koji je iza organ u Prištini prihvati i prizna na cijeloj teritoriji Zapadnog Balkana, pa i u Srbiji i obrnuto. Dakle, govorimo pre svega o standardima, a i o formi dokumenta. Pretpostavljam da će biti potrebno dodatnog političke mudrosti i napora da se dođe do, ajde da kažem, prihvatljivog rješenja koje je prihvatljivo za sve strane, koje nikoga ne vređa, koje, da kažem, reflektuje, odnosno izražava trenutno stanje na terenu, faktičko stanje, da je Kosovo definitivno odvojena ekonomska carinska teritorija za Srbiju i iz ugla Prištine nezavisna zemlja. I mislim da tamo gde postoji politička volja, a očigledno da je ona iskazana prošle godine čim su od početka u samom deklaraciji iz Novog Sada pozvane sve druge zemlje da učestvuju u ovoj inicijativi, da se, kada ga kažem, negde prelomilo da je politička volja ta da uz učešće Kosova dođe do, da kažem, boljitka i u odnosima Beograda i Prištine i do rešavanja svih tih tegoba, tema koje muče privrednike obe strane. Sporazum Mini Schengen i služi kao ideja i daću vam vrlo konkretan primer. Tri zemlje, Makedonija, Albanija, Srbija su inicirale. Formalno se tu ne spominje Kosovo ni drugi. Ali Kosovo i Crna Gora su već imale u pripremi i potpisane ugovore, sve potrebne ugovore sa Makedonijom i sa Albanijom, gde su im zapravo, kao da su, pošto oni priznaju postojanje Kosova, i oni su preko tih ugovora već od početka bili. Sad se čeka taj formalno pravni čin koji će mnogo zavisiti od politike. Kad će Kosovo i da zvanično bude, jednostavno da počne da radi. Političar iz Kosova sad zbog svoje potrebe oko priznanja traže formalno pravno, time blokiraju, ja mislim, proces, ali Vašingtonski sporazum je pokazao i Trumpov model, nije sve loše od Trumpa došlo, to je da se može pristupiti i oni polako, već predstavnici Kosova, učestvuju u dogovaranju i zajedničkih projekata i primjeni, da kažemo, mera. Evo, nedavno su konačno sa zakašnjenjem, ali proradile i te mere da se može sa ličnom kartom prolaziti do Albanije i kroz Albaniju i državljani Albanije do Srbije kroz Kosovo. Zatim proradile su mere u zajedničkoj borbi protiv COVID-a. Znači, mogu se regionalnom, da kažem, saradnjom olakšati problemi, ali ne mogu rešiti dva problema koji na kraju ostaju političarima i Srbije i Kosova, koji se zovu status. Status je zapravo pitanje priznanja i pitanje određivanja teritorije na kojoj važi ta suverena vlast. To se mora direktno rešiti. Učešće Kosova i Srbije vidjet ćemo u kom formatu. Shumë vështirë pa konfirmim politik nga ana e Serbisë, në veçanti, të ketë një normalizim të raporteve. Do të thotë, se cili problem me Serbinë është problem politik, asgjë nuk është as teknike, as vetëm ekonomike ose ndonjë lëmije tjetër, në përmbajtje është politike, se flasim për dy shtete, njëri prej cilve ja mohon ekzistencën tjetrit. Prandaj, që në fillim, kjo është një proces shumë i ngarkuar politikisht. Çka është evidente është se nuk mund të bëhet pa facilitator të fort. Do thotë në këtë rast, pa prezencë dhe pa kushzime të mirëfillta nga ana Bashkimit Evropian, raport me marrëveshjet dhe tash edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me shpresën se administrata Biden apo edhe me besimin se administrata Biden do të ketë një qasje
më reale ndaj raporteve të dy shteteve, dhe më thënë nuk do të ketë barazim, si që nga ka ndohet të administrata Trump, se dy shtetet nuk janë as të barabarta, as nuk është historia e njëjtë, dhe s'mund të trajtohen se kanë pasur luftë mes vete, kur e dim se njëra ka shkaktu luftë tek tjetra, në këtëra Serbia ka shkaktu luftë në Kosovë dhe natyrisht dhimbje dhe humbje të mëdha, dhe tjetra është që si proces të parashikohet të ecën me dinamikën e vlerësimit të progresit në etapa. Do të thotë ne, që ka na ka mungu deri tash, është që asnjëherë nuk kemi ndalë dhe s'kemi bënë një vlerësim të mirë fillt të zbatimit të marrëveshjeve të deri tashme, dhe kjo, duke shku prej një marrëveshjen tjetrën, pa i vlerësu se fare ka qenë rezultati i tyre, nuk ka sjellë ndonjë përmirësim në teren. Kroz ekonomsku saradnju i kroz kažem, približavanje politika i postepeno rešavanje pitanja svih dokumenata i dolazi se do jačanja poverenja. Kad imate poverenje, onda praktično kroz očiglednu pozitivnu stvar, to je da ekonomska saradnja približava ljude, pravi nove poslove, pravi nova radna mesta i unormaljuje odnose dve strane. Mislim da kroz ovaj proces koji bi onda trebalo da ima jednu, da kažem, i komponentu koordinacije na tom, kako bi došlo do sprovođenja svih njegovih delova, mislim da on može da značajno relaksira odnose, može značajno da približi dve strane, može da skloni sve prepreke koje u suštini postoje da bi dve strane funkcionisale. Naravno, postojaći puno političkih tema koje su vezane i za pitanje statusa, i za pitanje imovine, i za pitanje nestalih, i za pitanje praktično mnogo pitanja koje su još uvijek, kada kažem, koče potpuno normalizaciju odnosa. Sama atmosfera koja kaže, praktično ta nerešena pitanja stvaraju neku vrstu atmosfere gde onako različiti političari, izborni ciklusi to koriste. Ono kada biste sagledali realnu situaciju, pogledali biste da u suštini ekonomija Srbije, ekonomija Kosova su dve poluzavisne ekonomije koje su nastale iz Jugoslavije, gde su se razvijale ozbiljno. Postoje još uvek veze istog doba koje ljudi koriste i koje, da kažem, funkcionišu. Kada bi se to pokazali na jedan, onako kažem, primer i kroz brojeve, i kroz međuljudske odnose, i kroz male sporove koje postoje među privrednicima, mislim da ekonomska saradnja može da gura rešavanje i drugih pitanja. A učešće u ovoj inicijativi stavlja praktično i predstavnike vlade u Prištini i predstavnike vlade u Beogradu, sve vreme za isti sto i na kome su, da kažem, problemi popisani i treba da se rešavaju. A oslanjajući se na jednu iskaznu političku volju inicijatora, očekujemo da ti problemi budu rešavani onda na najbolji način. Në rastin e venëve të Balkanit, kjo është ofruar, më thonë, si përgaditje, një farë forme, po mendohet jetë një farë loj paradhome e antarësimit në bëj, nëse ndodhë ndë njëherë. Dhe në këtë rast, nëse ne dojme, si me thonë, me kopju atë model që funksionën atje mes këtyre vendeve evropiane, të Evropës, veriore dhe të Evropës përëndimore, atëherë ne duhet që t'i qartësojmë edhe disa gjëra që janë themelore. Dhe aja që është themelore është, pavarësisht ndoshta nëse nuk ka njohje, si me thonë, tipit formal ose me ndoni veprim të caktum, s'paku të ketë njohje të realitetit edhe të mos ketë veprime destruktive. Pra, kjo është parakusht. Nëse vazhdojnë veprime destruktive, për shembull rasti Bosnës, është maltretim, ma letë shkan në, si me thonë, nazinë e larkët, edhe ma shpejt merë vizë, se sa me shku në Bosnë. Dhe tash, qysh mund pretendohet, dhe me thonë, të ketë, si me thonë, veprime të bashkëpunimit ekonomik, nëse kemë kësilloj probleme. Dhe kësilloj veprime, dhe me thonë, qofshin simbolike, qofshin, si me thonë, natyres destruktive. Nuk e mundësojnë asë një lojë bashkëpunimi ekonomik, është parakusht. Dhe më thonë, është parakusht dhe nuk isha thonë që tash nëse kryohet bashkëpunimi ekonomik, nuk i ndihmon relaksimet e
raporteve politike. Po në anën tjetër janë disa parakushte, cilat kanë qenë shumë të rëndësishme dhe në kalumën, se na kemi pas ngjajshëm, domethënë kemi pas ceftën dhe shumë barriera që janë krijuar brenda ceftës vijnë edhe si arsye e këtyre, si më thonë, unë e i quaj barriera mes fund politik. Se për shembull na kemi barriera jo tarifore që të themi me Shqipërinë, po nuk janë të natyrës politike. Domethënë nuk është pse kemi probleme politike, janë për shkak të grupeve të interesit. Ndërsa në Serbi, këto vjen, domethënë, puro për shkak të një qëndrimi politik që e ka. Dhe tash, nëse Serbia arrin me ullë këtë, domethënë, me kalun nga kë dimenzioni që gjithë shka me Kosovën të trajtohet në kanë dëvështrimin e qasjes së tyre ose qëndrimit të tyre politik në raport me Kosovën, dhe mu këthy në një dimenzion tjetër, që hajde të regulojmë problemet dhe për një moment të mos mërmi me ato që janë politika atëre, mund të ketë sukses. Në të kondërten, kjo mejtët vetëm një, si me thonë, të regim, si kur shumë të regime tjera në rajon që janë dukë interesante, kanë pas vëmendje të bashkësisë ndërkombëtare, po në fund nuk e kanë dhënë rezultatin e duhur. Ja sad, to je sad spekulacija. Kosovo se tretira kao ravnopravna članica inicijative. I mislim da je tu potrebna jedna ovako politička mudrost da se potencijale inicijative ne unište pre nego što su, ajde da kažem, ili iskorišćeni. Mislim da je važno napraviti dogovor, a to je Vašarski sporazum pokazao, Briselski sporazum je pokazao da možemo da se zovemo i da se smatramo, da kažem, dobrim susedima bez nužnog priznanja, formalnog diplomatskog. Mislim da je za Kosovo važno i za Srbiju da imaju taj međusobni dogovor o tome da jedan drugog, ako ne formalno diplomatski, ono bar priznaju postojanje druge strane i da sve urade da nema nikakvih barijera u radu, životu, kretanju, investiranju i da su imovinski problemi rešeni. U toj situaciji i kada se postoji međusobno poštovanje strana, mislim da, da Kosovo može mnogo više da dobije nego, nego da bude van inicijative. Kosova nuk po hapet ekonomikisht më shumë ndaj vendeve tjera. Ne jemi të hapën. Dhe më thënë, ne, si kur tani, si kur në tardmen, nëse nuk i regulojmë punë të tona këtu, edhe nëse nuk bëjmë politikat mira ekonomike këtu, nëse nuk e fuqizojmë konkurent shmerin e ekonomisë tonë, të produkteve tona, nëse nuk investojmë ma shumë në shkatsit e fuqis mëntore, nëse nuk kemi ma shumë stabilitet politikë, si me Mini Schengen, si pa Mini Schengen, si me tregt përbashkëregjional, si pa tregt përbashkëregjional, ne do ta kemi problemin e njëjtë ekonomik. Do të thonë nuk varet pozicionin ynë ekonomik në rajon nga bashkimi apo jo me këtë iniciativë apo me ndonjë iniciativë tjetër, po varet nga ajo se çysh ne i qasim ekonomisë këtë. Nëse kishim qenë të byllën, e tash po hapemi, atër po, kishim mujtë me pranu këtë argument, po ne jem të hapën. Do të thonë ne nuk është që po bëjmë dëni veprim që dikujt për aqelëm dhejra në ma shumë se sa që e ka tani. Nuk e shoh mundësinë se si të konsiderohet e barabartë, përderisa Kosovën e para nuk e njohin dhe e dyta i vendosin probleme të natyrave të ndryshme. Është absurde në vetvete fakti që Kosova në një listë zotimeve në Washington, zoti Abdullahutje nënshkruan zotimin për Mini Schengen bashkë me zotimin për moratorium për organizata ndërkombëtare. Domethënë është kundërthënia përmbajtësore aty, ku në njërën anë thot se do të zbatoj ose do të punoj për të zbatumin i Shengenin, ndërsa në anën tjetër zotohet se për një vit nuk do të kërkoj antarësim në asnjë mekanizëm ndërkombëtar. Do të thonë vetë e tregon se është një alternative keqe e proceseve të mirëfillat integrimit dhe antarësimit në mekanizma tjerë ndërkombëtar. Mislim ravnopravnost i uključeno, jednakosti nikad u životu nema. Ko ima više, on odnese više. Ravnopravnost da, ali tu ima taj problem statusa, tako da to nije, a opet to nije jednakopravni status, to je ravnopravni status,
Jer šta se pokazalo, to je da je faktički Srbija, bez obzira na sve ove druge probleme, prihvatila realnost postojanja Kosova. To je najveća, da kažemo, dostignuće cele ove inicijative, a to je negde suština onog modela koji je poznat kao model dve Nemačke. Faktički već sada funkcioniše kad je u pitanju saradnja u okviru Zapadnog Balkana ili Mini Schengena, model dve Nemačke. Pokrajina të argumentin tjertë, në raport me neve nuk kam probleme, na kemi probleme me tjertë, dhe tash nëse kjo funksionën, s'paku neve na mundësën me i eliminu që ato probleme që i kemi, mi plasu produkte tona në tregjet e tjera. Po nëse s'funksionën, vazhdan me qenë, dhe më thonë, i ne i ti tregjem, për shemë, qysh ka qenë me të sejftin atere, për neve në mbetet vetëm ne, si me thonë, mundësi e humbën. Prvo, nemojmo zaboraviti da su Srbija, Kosova, to važi i za Makedoniju, i za Crnu Goru, i Bosnu i Hercegovinu, samo ne za Albaniju, bili deo jednog jedinstvenog ekonomskog tržišta. Strukture naših privreda su i dalje opredeljene onim šta je bilo u doba bivše Jugoslavije. Srbija je uvek bila neka vrsta vodeće građevinske sile u Jugoslaviji. Puno je tu fabrika. Mnogo je fabrika koje su bile povezane. Znate, sistemi zastave su radili i u Peći, i u Kragujevcu, i u Prizrenu, i drugih preduzeća, Lola, Ribar. Mnogo je mašinske industrije ostalo, pripadalo Kosovu i sada nedostaje ovde. Ili ako uzmete, evo, Feronikal i tako dalje. Sve u svemu, to su komplementarne privrede, nejednako razvijene. Njima upravo ta saradnja gde mogu da postižu bolje rezultate nego na slobodnoj ekonomskoj konkurenciji u Evropi ili u svetu omogućava da podignu svoje privrede, da zarade i da idu dalje. Drugo, preko Kosova se vi možete povezati, što je vrlo značajno, i sa Albanijom i u biznisu i sa Makedonijom. Možete s Kosova sve raditi koristeći mreže koje imaju državljani Kosova, pre svega Albanci, na tim tržištima. Postoji mnogo razloga koji kažu da jednima i drugima to treba, a osnovni razlog se rekao na početku. Primjena standarda koje će nam se tražiti zbog članstva u Evropskoj uniji. Nema iluzija da ćete ući u Evropsku uniju da ne primenite te standarde, a evo prilike da se to uradi bez ometanja neke Litvanije, Estonije ili Nemačke. Srbiji je bitno da živi dobro sa svojim susedima. I dakle, kroz ovu inicijativu ona definitivno priznaje da ima susede s kojima ima nešto zajedno i da uvažava njihovo i postojanje i njihove interese. Važno je da je ova inicijativa došla kao rezultat odluke lidera regiona. Ako je to tako, onda lideri regiona su sami sebi odgovorni za ono što su radili i ne mogu da krive da je ta inicijativa sad nametnuta, da je vodi neka birokratija koja se smenjuje, koja ne razume, koja ne zna. Dakle, ovo je inicijativa koja onda zavisi od nas samih. I mislim da učešće Kosova je jedan korak ka, u suštini, konsolidovanju samog sistema na Kosovu. Vidite, puno stvari zavisi možda od međunarodnog statusa Kosova, ali puno stvari zavisi od samog Kosova, naročito iz oblasti ekonomije i privrede. Takođe, učešće u ovoj inicijativi bi otvorilo Kosovu potpuno komunikaciju i saradnju sa Albanijom. Vi sada imate, iako postoji CEFTA, iako postoji dakle, slobodan promet robe, vi sada imate puno necarinskih barijera koje, na primjer, Albanija nameće Kosovu. I mi znamo po kompanijama s kojima sarađujemo na samom Kosovu koliko imaju problema da plasiraju svoju robu u Albaniji. I mislim da u tom smislu i Srbija i Kosovo mogu da imaju samo koristi od ovako shvaćene inicijative, kako sam i ja barem razumeo. Po Sërbinën ndimon, parasysh e para është ideuar nga Serbia dhe e dyta që Serbia krijon çështje shumë më të lehtë në tregun e Kosovës dhe tregje të tjera. Serbia është fuqi më e madhe ekonomike, e para dhe e dyta nuk e ka problemin e sovranitetit të shtetit të kontestuar siç e ka Kosova. Ndërsa në anën tjetër jep mekanizmin e kontrollit të qarkullimit të mallrave nga dhe për në Bashkimin Evropian,
për arsye se është në kufi me Hungarinë, me një shtet e cili është shumë i, domethënë ka ofron lehtësitë në çasje në vendet e Bashkimit Evropian. Kosovarët problemin kryesor e kanë pas për mos kalim nga Serbia, për faktin se është rruga më e shkurtër për shtetet tjera në aspektin e transportit për në Bashkimin Evropian. Domethënë gjitha këto ja mbesin sa herë që Serbia dëshiron të ndalë shantazhoj apo të ketë çfarë do çasje ndryshe ndaj Kosovës, ka mundësi që të ndalë transportin, që së probleme, kushte, si që kemi parë në vazhdimësi nga ona atyre për Kosovën dhe për gjithë atë qarkullim të mallrave që bëhet andej. Mendoj që nuk është interes strategjik i Kosovës, interes strategjik sot duhet të jetë forcimi i sektorit të prodhimit të Kosovës, ngritja e standardit për të eksportu dhe natyrisht ngritja e fuqisë konkuruese punëtore në Kosovë. Në mënyrë që punëtorët dhe do të thënë gjeneratat e reja të mos shqyqojnë nga Bashkimi Evropian për mundësi punësimi dhe për avancim, por të kenë mundësi të tila në sektor të ndryshëm, qoftë industrial, qoftë në sektorin e shërbimeve të punësimit dhe zhvillimit në Kosovë. Pa nade, ako građani bi trebalo da mnogo dobiju, ako mogu dobiju, ali prva stvar je zapošljavanje. Naprimer, zatim privrednici dobijaju sad sa novim rešenjima mogućnost da učestvuju na tenderima. Ne samo u svojoj zemlji Kosovu ili na Albaniji, nego da i probaju u Albaniji i Srbiji, u Makedoniji, da se udružuju pa da dobiju više posla. I na samom kraju, ono što je jako, jako važno, jer trebamo biti realni, ovi prostori su bez stanovništva. Ovi prostori, ako bi se nastavio ovaj trend da se ne diže životni standard, bi ostali bez stabilnog lokalnog stanovništva. I oni bi time postali Eldorado za mehaničke migracije koje bi gazile ove prostore na putu ka bogatijim zemljama. Unë nuk shoh. Arsyeja vetme dhe kryesorja është se s'mund të bësh të njëjtën gjë dhe të presësh rezultat tjetër. Domethënë flasim për gjithë faktorët e pandryshuar, domethënë flasim për Serbinë me të njëjtën klas politike, flasim për çasjen e njëjtë raport me krizë zhvillime të tjera, flasim për një sektor në cilin tashmë 14 vite kemi një marrëveshje, domethënë marrëveshjen e CFTE-s për vitin 2006. Dhe asnjë ndryshim pozitiv në atë aspekt. Do të thonë çdo gjë është e përcjellë me shumë telashe. Dhe të mendohet se një marrëveshje e cila vetëm emrin e ka ndryshe dhe i ka disa specifika tjera, por që në përmbajtje nuk ndryshojnë, do të ndryshojnë diçka pa ndryshuesja e Serbisë ndaj Kosovës, është në vete gati se e pamundur të imagjinohet. Pa prvo, a le kažem, stabilne odnose i manje tenzija. Drugo, mogućnost da, ako, da putuju i rade posao na celoj teritoriji svih zemalja koje su članice i učestvuju u inicijativi. Dakle, da i dokumenta budu priznata, da mogu da se zapošljavaju, da studiraju, da diplome, diploma važi u svim, u svim članicama inicijative, što nije mala stvar. Vremenom harmonizacija propisa i vremenom harmonizacija svih, da kažem, procedura će činiti to da će, sam, da će i prelazi granični vjerojatno biti manje opterećeni ili neko tutko možda neće ni postojati, što će značajno pojeftiniti poslovanje, značajno će pojeftiniti cenu proizvoda na kraju, tog lanca. I otvorit će mnogo veće mogućnosti za neke nove ekonomske projekte. Bilo da oni dolaze iz samog regiona, među Srbije i Kosova ili Kosova i ne znam nekih drugih zemalja, bilo kao, ono, kao magnet za ljude koji dolaze iz inostranstva, s polja i vide taj prostor kao nešto što je mogu lakše da funkcionišu. Realisht, mund bëtë ma e letë levizja atyre në këto vende, edhe mundësohet për shembull edhe alternativa me zhvillu një profesion caktum në ndonjë vend, mund të krijohet mundësia me u punësu
në vend tjetër të rajonit nëse është atraktiv ai vend. Po mendoj nuk është se kemi ne shumë interes qytetarëve tonë për me shku me u punësu në ndonjë vend të rajonit, po sidoqoftë jetë, nëse ka synime të tilla, atëherë sigurisht kjo bëhet më e lehtë. Po në përgjithësi ne kësi lloj iniciativave po më nejë qytetari është i fundit që i vrenë efektet drejt për drejta, bërshka këse është, si me thonë, diçka që nuk e kryan në efekte mini-hershëm, është diçka që efektet i sjellë pak ma vonë. Për tash Mini-Shengeni ka idene bashkëpunimit ekonomik, qarkullimit lirë të mallrave, lëvizjes së njerëzve. Në raportin e diplomave është ekziston një marrëveshje e cila nuk është zbatu. Do të thënë Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar një marrëveshje për njohjet në ndërsjellje diplomave të cilat nuk e respekton Serbia. Prandaj pse mundet një marrëveshje tjetër me zgjidhë këtë problem përderisa një marrëveshje paraprake që e ka të njëjtën përmbajtje nuk e ka zgjidhur deri tash. Ne, për shembull, në shumë raste, një certifikat e lëshuar në Kosovë nuk pranohet në 3-4 vendet të rajonit. Një dokumentacion që e përcjell një produkt, përfshir edhe ato që lidhen me shëndetin publik, edhe ato që lidhen me sigurinë e produktit, e tjera, tjera, nuk njihet në shumicën e vendeve tjera. Në shumë raste, ne për shembull nuk kemi mundësi me konkuru në projekte publike, në tender publik të vendeve të tjera. Një profesion, për shembull një avokat, ose një mjek, ose një frizer, ose çka do të thotë që lidhet me profesion, ku duhet një kualifikim i caktum, ku duhet një certifikat i caktume. Me të njëjtën ai nuk mund të punojë në asnjë vend të tjetër për shkak se nuk pranohet. Domthon është realisht nëse do të me punu atje duhet prapë me hyrë në proces kualifikues, certifikues në vendin ku synon me punu. Mini Schengeni në përmbajtje tenton me rregullu këto. Domthon pak a shumë unë i thash disa shembuj praktik. Tenton me adresu këto probleme, pra që një dokument realisht krejt lidhet me dokumentin me atë çka e dëshmon qoftë origjinën e produktit, qoftë profesionin, qoftë kualifikimin e dikujt. Një dokument që lëshohet në një vend të rajonit njihet në gjitha vendet. Pastaj lidhet me kohën. Janë orë e orë, kur shëndrohen janë qindra vite në fakt. Nëse mbledhen total, sa është pritja e kamionëve për shembull në pikat kufitare. Domethënë nëse e kthenë vite humbin, edhe kjo ndikon jashtëzakonisht shumë pastaj në vetë performancën e secilit biznes nga pritjet që ndodhin në kofi, sidomos të kamionëve që importojnë apo eksportojnë mallra. Mini Schengenit synon me rregullu këtë, nuk po tham që e rregullon për shkak të aty në gjërave që i trajtum, po në përmbajtje synon me rregullu. Pastaj e thash, nëse vendet i shohin veç e veç janë tregjet e vogla, nëse kthehet kjo në një treg me, si me thonë, me një farloj uniformiteti në politika edhe në qasje, në raport me investitorët, atërë sigurisht rajoni bëhet ma atraktiv për investime. Pak a shumë kjo është qka synohet. Pa, glavni problem je umanjivanje broja prepreka za slobodu kretanja, da biznis, pre svega u oblasti, da kažemo, transporta. To je najlakše i to može najpre da se reši, a zatim i drugi sfera. I drugi problem je da može da olakša rešava političku saradnju i saradnju ljudi i da time olakša i rešavanje nekih problema kao što je pitanje normalizacije odnosa Srbije i Kosova. Po nuk e shohun a ka ndonjë çështje që mundet me zgjidh projekti Mini Schengenit, për arsye se siç e përmenda edhe në rast se është mos verifikimi i dokumentacionit në kufirin Kosovë-Serbi, ai dokumentacion prap duhet të verifikohet në kufirin Serbi, një shtet Hungari për shembull. Prandaj nuk shoh hapësir në cilën ne mund të ndjehemi të, do të thënë, më të relaksuar në raport me marrëdhëniet Kosovë-Serbi si rrjedhoi e zbatimit të Mini Schengenit. Dakle, glavni problemi su trenutno
komplikovano poslovanje, skupo poslovanje, postojanje neusaglašenih prvo rada graničnih prelaza, pa neusaglašenost standarda poslovanja, kvaliteta proizvoda, pa onda svaki praktično proizvođač mora da testira svoj proizvod više puta, u zavisnosti gde izvozi, jer postoje drugačiji standardi. To poskupljuje proizvodnju, to poskupljuje plasman robe, to je jedna stvar. Komplikovana ili nepostojeća mogućnost cirkulacije radne snage, počev od najfundamentalnijih, na primjer, stažiranja, razmena studenata, zapošljavanje. Dakle, to su sve stvari koje su, da kažem, nekako nekada bile normalne u Jugoslaviji, pa smo to jako mnogo radili da se dođe do razvaljivanja tog sistema, a smo uvidjeli da taj sistem jedini je moguć. Da biste vi ovako mali, kao što mi svi jesmo, mogli da imamo neku perspektivu. Bez ove vrste saradnje, povezivanja, priznavanja standarda koji su jedinstvene celom teritoriji, nema tu mnogo velike budućnosti, pa makar, kako da kažem, prizivali sve mitove i sve mitološke junake kojima mi obilujemo i pozivali se na sve moguće duhovne vođe, nema te matematike, nema tog realnog života koji će moći da obezbedi bolju perspektivu i budućnost i nama, a i građanima koji mlađima koji dolaze posle nas. Jo, nuk mund t'i ullë tensionet politike. Tensionet politike mund t'i ullën vetëm rrasë se Serbia ka bënë një hapë prapa dhe fillon të reflektoj në atë se qëfar ka ndodhë në Kosovë 21 vite ma parë. Dhe më thëmë, vetëm në atë mënyrë ose në atë moment një mund t'kemi një ullje tensioneve dhe një vlerësim se ka fillu diçka të ndryshoj në raportet midis dy vendeve. Me insistimin e vazhdueshëm të barazimit e para të krimeve, dyta të përgjithsisë gjatë luftës, asnjë projekt i ri, pa marë parasysh i cilës natyrësht, nuk do të mund të ullë tensionet ose të ndryshoj klimen që ekziston sot në Kosovë. Politika i kvalitetën život su takođe razlikuju, ali u našem slučaju politika ne može da profitira ako podržava ekonomiju, a može napraviti velike probleme ako se opredeli za populizam ili za korupciju, jer o tome je reč. Vi kada idete na korupciju, kada dozvoljavate iz političke sfere delovanje organizovanog kriminala, na primjer u prometu mnogih roba, pred svega akciznih roba, kafe, šećera, droge, to ne spada u akcizne, ali tu je naoružanja i ostalo, onda vi dobijete jednu vrstu politika koja nije zainteresovana za vladavinu prava. Mini Schengen je u osnovi širenje vladavine prava na ekonomsko i druge oblike saradnje i slobode kretanja ljudi. Dakle, politika je važna, ključna, a za sada je osamostaljena jer ne živi od legalnih izvora za egzistenciju. Mnogo je korupcije, učešće organizovanom kriminalu, tako da računajmo s politikom takva kakva je. Nëse jemi të sinqertë, ose nëse vendet janë sinqertë, a në ato se qka synojnë me arritë, po, por nëse nuk janë sinqertë, atëre sigurisht vazhdojnë kjo qka e kemi deri tani. Da, projekat može da smanji tenziju ukoliko učestvuju u projektu i ukoliko se uvažavaju. Tako da on jeste zamišljen, nadamo se, kao nešto što, kao instrument smanjivanja tenzija i kao instrument dogovorene saradnje i na otklanjanju prepreka, da kažem, stvaranja preduslove za ovo zajedničko tržište. Dakle, da, ako šest ili četiri ili koliko god, ali šest, da kažemo, u idealnoj situaciji predsednika vlade ili država sede zajedno i rešavaju konkretna pitanja, obraćaju se svojim građanima s uvažavanjem i pokazuju da postoji uvažavanje i posle tih sastanaka dolazi do konkretnih mera
koje građanima olakšavaju život, naravno da to jača poverenje.